Tonaldi dyshon se Romeo dhe Alexia janë darë, ja cila është arsyeja. Banorët e shtëpisë Big Brother Albania janë ushtruar një sfide shumë interesante ditën e sotme. Pas 4 muajve izolim, vëlla i madh mundësoi për banorët një informacion për botën jashtë nëpërmjet 40 fakteve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku 26 janë të vërteta dhe 14 jo të vërteta, banorët kanë si detyrë të identifikojnë se cilat fakte janë reale dhe cilat jo. Një prej fakteve që ju komunikua banorëve ka qenë dhe respektivisht Romeo Veshaj dhe Alexia Peleshi i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. Lidhur me këtë gjë ka reaguar Donaldi, vëllai i Romeos, i cili u shprehur se beson se ky fakt është i vërtet. Ai tha se dyshja kanë patur probleme së fundmi me njëri tjetrin, ndërkohë që ai rikujtoi gjithashtu ardhjen e binjakut në shtëpi, ku foli për pëlqimin e tij ndaj Benjadës. Thank you.